Përshëndes të gjithëve, mirë se vini drejt për së drejti në këtë hapësirë informative në Ora News me mua Sikleda Shorja. Pas rikthimit nga Shtetet e Bashkuara të Amerikës, krye socialisti Edi Rama mbledh kryesinë e Partisë Socialiste, ku në fokus do të jenë njësër çështjesh. Kolegja Fiorella Beleshi do të na raportojë më shumë lidhur me atë se çfarë pritet të vendoset në mbledhjen e sotme. Fiorella, të përshëndes, pse kjo mbledhje dhe cilat janë çështjet që pritet të diskutojë kryesia e Partisë Socialiste? Përshëndetje Siklade, kjo duhet themi që kjo është mbledhja e parë e kryesisë së Partisë Socialiste në drejtimin e zotit Rama pas nisjes së sesionit të ri politik. Janë një sër çështje të cilat pritet të diskutohen ditën e sotme, çështjet organizative, gjithashtu edhe për të bërë një analizë pas përzgjedhjes së kryetarëve të Partisë Socialiste në degë. Tash të gjithë drejtuesit politik kanë edhe një raport, pak një analizë se si po shkojnë puna e tyre, pak punë e parë për ata që janë të rinj dhe më pas për ata që kanë edhe një mandat që kanë rifituar një mandat tjetër në drejtimin e Partisë Socialiste në degët, në 61 degët, në 61 bashki të vendit. Por nuk do të jenë vetëm këto çështje, pasi Partia Socialiste tashmë ka nisur një sër reformash për sa i përket gjithë pjesës së reformës territoriale dhe reformës zgjedhore, dhe zoti Rama si bashkëkombëtar të kryesisë do të jetë të paktën për të mbajtur një qendrim për sa i përket të gjitha këtyre diskutimeve, për sa i përket të dy reformave. Pjesa më rëndësishme tashmë ka të bëjë me ndryshime që pritet të bëhen edhe në ligjet e reformës në drejtësi, ku Partia Socialiste së bashku me deputetët Enke Lejda Lebeat kanë marrë një nisëm të përbashkët, kanë ngritur një grup punë teknik pikërisht për të diskutuar mbi mundësitë e ndryshimit, dhe pasi kanë bërë të gjitha organet e drejtësisë, organet të reja të drejtësisë, kanë bërë raporte dhe kanë kërkuar që të kemi ndryshime. Por për një intervistë për Radio Televizionora, të paktën kryetari i grupit të Partisë Socialiste zoti Balla ka deklaruar për sa i përket shurmës që bën në media, nëse Partia Socialiste së bashku me Partinë Demokratike do t'ia zgjasin mandatin apo do t'i japin mundësi për të rikandiduar sërish kryetaret të prokurorisë të posaçme zoti Arben Kraja, zoti Balla deklaroi që nuk do të ketë një nisëm të tillë, pasi nëse do ta bëjmë atyre në prekje pikërisht frymën sepse është ngritur, sepse janë mbrojtur të gjitha ligjet për sa i përket reformës së drejtësisë. Ndërkohë, për shkak se duan votat Partisë Socialiste për të miratuar të gjitha ato ndryshime, ka një projekt ligj për sa i përket prokurorisë së përgjithshme apo një projekt ligj për SPAK-un. Partia Socialiste ka lënë një derë të hapur për reformën territoriale, kërkesës së Enkele Dalibejat pikërisht për të ndryshuar numrin e bashkive, për të shtuar, për të quar 92. Kemi edhe një plan tjetër nga ana e zotit Berisha, Partisë Demokratike, e cili kërkon 96 bashki. Edhe pse fillimisht Partia Socialiste deklaroi që nuk do ta prekim hartën, do të shkojmë në zgjedhjet vendore me këtë hartë, tashmë ka lënë një mundësi të hapur, një derë të hapur pikërisht pasi Partia Socialiste nevojiten votat për reformën në drejtësi. Çështjet e tjera të cilat pritet diskutohen ditën e sotme kanë të bëjnë me drejtuesit politik, për sa i përket Partisë Socialiste, kujtojmë që vendi është në prag të një fushate elektorale për të shkuar në zgjedhjet e vendore të 2023. Zoti Rama ka disa qarqe të cilat janë ende, të cilat kanë nevojë për rifreskim dhe kanë nevojë për rishikim, për të ndryshuar dhe më pas për të zëvendësuar, ndërkohë nga ana tjetër duhet të përgatiten edhe për zgjedhjet e ardhshme vendore. Një pikë tjetër që pritet t'ju kërkojë zoti Rama gjithë drejtuesve politik ditën e sotme së bashku me sekretaret ka të bëjë pikërisht me një analizë në terren për të parë se si është situata e Partisë Socialiste kësaj force politike në terren dhe për të parë të gjitha strukturat punën e tyre, dhe më pas do të vinë të gjithë drejtuesit politik sërish në mbledhjen e radhës të kryesisë së bashku me raportet për të parë se ku ka mangësi kjo force politike, ku do të përballet për tashmë me një opozitë që deri më tani të paktën zoti Berisha dhe zoti Meta kanë deklaruar se do të shkojnë në opozitë. Por ajo se çfarë kemi mësuar, ndryshe nga ana e Partisë Demokratike, e cila ka deklaruar se kandidatët për zgjedhjet bashkiake, për zgjedhjet edhe bashkive do të shkojnë me anë, do të zgjidhin me anë të primareve, Partia Socialiste nuk do të shkojë drejt këtij procesi, por ato do të vendosen pas një konsultimi të zotit Rama me anëtarët e kryesisë dhe më pas do të jetë ky i fundi që do të firmos emrat e tyre për të shkuar në përballje me opozitën. Ndërkaq që Fiorel ka pasur të zhvillimin në Partinë Socialiste të Shkodrës, ku ministra Edona Bilali duke se ka pasur një përplasje atje me anëtarët e Partisë Socialiste në Këshillin Bashkiak. Si është situata nga informacionet që kemi? Duhet të themi që Shkodra, Partia Socialiste ende nuk e ka gjetur paqen politike në Shkodër, pasi është i vetmi bastion që deri më tani Partia Socialiste nuk ka arritur ta thyejë Partinë Demokratike. Kujtojmë që edhe sot
Bashkia Shkodrës ka një kryebashkiak demokrat, ndërkohë që ka një këshill bashkiak që janë të Partisë Socialiste, por edhe në këtë dyshima e nuk e kanë arritur në zgjedhjet e 6 marsit ta fitojnë Shkodrën. Me drejtuesit politik ka patur probleme të shumta që nga koha Ditmir Bushatit, më pas dërguan Ilir Beqë, ndërkohë në këtë moment drejtuese politike në çfarë do ndodhet ministra, por sipërmarr ministra e Shtetit Dona Bilali, por për zgjedhjet e 6 marsit Partia Socialiste Zoti Rama komandoi ministrin e jashtëm zonën Olta Gjashkë pikërisht për të ndihmuar, por tashmë pavarësisht të gjitha kritikave që ka bërë zonja Bilali për sa i përket pikërisht strukturave të kësaj forcë politike dhe që nuk kanë arritur ende të kenë një parti në atë qark, një parti të fortë, të cilët mund të bëjë ballë Partisë Demokratike, gjithmonë ka pasur probleme jo vetëm veç Partisë Socialiste, por ka qenë vetë strukturat e kësaj forcë politike që kanë pasur përplasje për sa i përket punësimeve dhe gjithashtu edhe me ishalatin e tyre të paktën, edhe pse në këtë moment partinë e Tomdoshit, të cilët kanë pasur gjithmonë përplasje për sa i përket punësimeve në bashki apo punësimeve në qarqe. Mund të jetë që të Shkodra të ketë një drejtues të ri, pasi zonja Bilali është në pritje të ëmbël dhe ndoshta për zgjedhjet e ardhshme vendore Zoti Ramë do të dëshirojë që të ketë një njerëz politik aty për të drejtuar këtë qark, për të drejtuar strukturat dhe fushatën, njerëz që mund të jetë më shumë në dispozicion, më aktiv për sa i përket fushatës elektorale dhe drejtimit të strukturave, por një tjetër qark që do të preket dhe që mund të preket paktën që është përfolur nga ana e në korridorët e Silirisos, ka të bëjë pikërisht me Vlorën, pasi është Zoti Amit e pas shkarkimit nga posti i ZV-s kryeministri, që post që ka zënë Belinda Balluku, tashmë ai mund të mbetet edhe pa një post drejtues në këtë se Loselin Ros, pasi ai drejton qarkun e Vlorës, një qark që ja besoi Zoti Rama pasi dha dorëheqje nga mandati i fituar në zgjedhjet e 25 prillit, por mund të jemi një emër të ri tashmë për të drejtuar këtë qark, i vetmi nga paktën politikanët dhe deputetët që nuk kanë ngelur, kanë ngelur pa një qark për të drejtuar një qark, është Zoti Klos, sekretari organizativ, i cili është një nga potencialet për ta marrë për ta drejtuar këtë qark, por kemi edhe emra të tjerë si zonja Balluku apo zoti Qushi që mund të jenë emra të përfolur, që mund të jenë emra kandidatësh potencial për të drejtuar këtë qark në një prag zgjedhësh, një prag që Partia Socialiste do duhet që të shkojë, duhet që të fitojë siç ka pretendimin, objektivin e tij për të fituar bashkitë kryesore në botë. Dhe një pyetje të fundit, Fiorel Shkudimish, ambasadori i Shteteve të Bashkuara të Amerikës në Tiranë, Yuri Kim zhvilloi këtë pasdite në kryesinë e kuvendit një takim me deputetin e Partisë Demokratike Jorida Tabaku dhe aty të Partisë Socialiste Tilda Gjonaj. Çfarë u diskutua në këtë takim? Ka qenë pikërisht çështja e integrimit, fokusi i takimit mes diplomatës amerikane dhe kryetares së Komisionit të Integrimit, demokratës Rita Tabaku, dhe nën kryetares së Komisionit zonës Tilda Gjonaj, që ka qenë në fokus të takimit e diplomatës amerikane, pikërisht pasi Shebaku të fundit ka marrë një rol më aktiv për sa i përket negociatave të Shqipërisë me Bashkimin Evropian dhe ka qenë duhet të themi një zë fuqishëm edhe në Bruksel për sa i përket pikërisht për të vazhduar për të pasur sa më shpejt një proces edhe të procesit skrin, gjithashtu edhe proces të negociatave për të shkuar drejt BE-s për të anëtarësuar me të drejta të plota. Tashmë edhe ditën e sotme ka pasur një pas takimit të parë për procesin e skrinit, ditën e sotme është hapur kapitulli i parë, do të themi është kapitulli i drejtësisë, shtetit ligjor, dhe do të jetë kapitulli i fundit që do të mbyllet mes Shqipërisë dhe Bashkimit Evropian, pikërisht pasi është një nga pikët që do ketë Shqipëria më vështirësi. Partia Demokratike së Bashku me Partinë Socialiste në kuvendin kanë ngritur një komision të posaçëm pikërisht për të bërë një ligj të posaçëm për sa i përket rolit të kuvendit në integrim, për të dhënë më shumë pushtet kuvendit për të pasur në për të kontrolluar, duhet të themi, grupin negociator për të kontrolluar qeverinë për sa i përket të gjitha ligjeve, pasi Shqipëria duhet të parafrojë të gjithë legjislacionin e saj për të me Bashkimin Evropian, që në fund të kemi një përgjigje pozitive për sa i përket negociatave, për sa i përket jo vetëm negociatave, por dhe antarësimit të plotë. Dhe për këtë arsye edhe zonja Kim ka kërkuar që një të më nga afër me të gjitha kërkesat e Partisë Demokratike, gjithashtu edhe të Partisë Socialiste, që ndryrimin e tyre për sa i përket integrimit dhe se çfarë mund të bëjë më shumë kuvendi dhe se çfarë mund të ndryshoj, çfarë kompetencash mund të marrë ministrisë së jashtme apo grupit të negociator për të kontrolluar negociatat e Shqipërisë dhe për të kontrolluar të gjithë parafrimin e listës të rënda ato që quhet screening. Qartë, faleminderit për detajet e përcjellat drejt për së drejtë në studio.